Me rastin e 9 korikut, ditës ndërkombëtare për shkatrimin e armëve dhe sipas programit të Kombeve të Bashkuara për parandalimin, luftimin dhe çrënjosjen e tregtisë së paligjshme të armëve të vogla dhe armëve të lehta, të martën sasi e madhe e armëve dhe drogës të cilët kanë qenë pjesë të veprave penale për të cilat ka vendim fuqiplot nga gjykata, janë shkatruar në furat e kombinatit Jugochrom në Jegunoc të Tetovës. Gjatë shkatrimit të armëve dhe drogës kanë marrë pjesë ministrat e punëve të brendshme të Maqedonisë, Gordana Jankulovska dhe ministri i drejtësisë Blerim Bexheti. Ky është shkatrim tradicional i sendeve të konfiskuara nga veprat penale. Bëhet fjalë për armë dhe narkotik, me çrast 345 cop armë, pjesa dërmuese nga pushka automatike dhe pistoleta, pistoleta me gaz dhe armë të tjera të kalibrit të vogël, si pushkë gjuetie, karabin gjuetie dhe tjera. Ndërkaq tek droga janë shkatruar 226 kg marihuan, më shumë se 60 kg heroin, rreth 1500 tableta ekstas dhe sasie vogële kokainit. Me këta aksione dhe njerë në mënyrë transparente dhe publike, shkatrohet armë dhe drogë nga vepra penale, për të cilat ka përfunduar edhe procedura gjyqësore, tha Jankulovska. Jemi këtu në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme, agjensionin për pronë të konfiskuar, me vendim të Ministrisë Drejtësisë, kemi formu komisionin për asgjësimin e armëve dhe mjeteve narkotike, i cili aktivitet është i zakonshëm pas vendimeve të plot fuqishme nga ana e gjykatave, po edhe nga organet tjera cilët duhet të kanë nevoj që të lirohen në përmjet asgjësimit nga armatimet e vjetruara e kështu me radhë, dhe kjo aktivitet bëhet mënyrë shumë publike, transparente, dhe gjithherë që e do nevoja dhe është kërkesë në një institucionit, Ministria e Drejtësisë do të formon, gjithësisht unë do të formoj komisionin që të vazhdojnë këto aktivitete pasi që jënë të dobishme dhe evitohen rreziqet e panevojshme që mund të ndodhin nëse nuk asgjësohen. Shkatrimi i armëve dhe drogës në furat e Jugochromit është realizuar në kuadër të shënimit të 9 korikut, ditës ndërkombëtare kundër armëve të kalibrit të vogël dhe armëve të lehta.